É o único que tem parceria, é parceria, parceria entusiasta. Parceria na raça de Buca, dinâmica, cheia de lei, retabão, e a pendura, para marxista, nires de carcões, se precisa da natura, doido carcões. Por dracone que mesmo, vou já ter massa, nem raça de sucesso, ou sem nem raça de modelo, este crime sindicatas, combatar, operador, telefónico, escuto, escuto, campo tu curatário na sai, e lir, gemalai, e cili que a criou a nem sindicato. Bashkë me 2-3 shokët e vetë dhe ne tani na duhet të dim si e arritëm që e morën iniciativën e këti budaliku budaliku në fojnëza pasi që shumë e vështirë të kryosh sindikatë sot kur dihet që të gjithë punëdhënësit janë të lidur me njëri tjetëri dhe në që se dhej që kjoj do të amari vesh tjetëri që ti që të redaktare bejtët që kërkom të drejtër pra ndaj, le të ndaj me juve disa momente me këtë sindikatë të pull sendëve e nuk i thonë pak sindikata e kombëtare e operatorve telefonik. Sa më të bëjmë operator telefonik në nivel vendi, po i dhe? Atere, në nivel kombëtar, jemi të kute 27.000 punonjës në sektor. Janë të gjithë punonjës, të themi, në thojza, i mosh të re. Po. Mosha me madhe do të arri di kute 35 vjeqë, pra, por më shumë, gati 90% janë të rinë, të cilë të studiojnë, vazhdojnë universitetin, ose dhe e përmbaruar. Dhe kam filluar të punoj në call center, të themi në tojza përkohësisht për të mbajtur në Tiranë, për të vazhduar universitetin, për të paguar ato tarifa, por që jetë e sopje kam gjerur aty, kam gjerur në fushën e call center, dhe kalojnë vitet dhe ata vazhdojnë punojnë përsëri aty, dhe që nëse është e vetë në mundësi që ata kanë për të mbijetuar, të themi, në realitetin e sopë. Pra ti shikon që punët në centri të shnipun në kur fillojnë të rinë, të shnipun me idene transitore? Po, transitore për pak kohë, për të mbajtur të themi, për të paguar ato tarifa, për të paguar të rane shpjes, për të paguar të tyrimet që ata kanë jetën e përdiqme. Ata mendojnë që në fund të mbarimit të studimet dhe tyre, të mund të shkëputin ato centri, të vazhdojnë jetën në profesionin që ta kanë zjedhur. Po që nuk shkon, pëse nuk duan ata që punë centri, ta shikon në sikullë të vazhdojshme? Kjo është një pyetje shumë e mirë, ndoshta sepse të themi në thojza në fillim kjo punë është paragjykuar disi edhe nga shoqëria jonë dhe nga vetë këta persona, por avash avash duke parë që call centri u jep një rrugë shumë të kënaqshme, për kushtet e shoqërisë, atëherë ata dhe duke parë që nuk ka mundësi të tjera të punojnë në profesion, pra nuk mund të punojnë të gjithë juristë, atëherë nuk punojnë të gjithë mjekë, inxhinier, atëherë vetëm mundësia që ata kanë është ose të largohen në Shqipëri, ose të rritet në një koncept, e cila të themi u jep një rrugë të kënaqshme për kushtet e Shqipërisë. Po ata shikojnë, është një gjë se ka njerëz që punojnë në call center që janë shumë kohë, po thua se kanë bërë shtëpi me punë krau, është shumë e vështirë të bësh shtëpi me punë krau, ata e kanë bërë. Kjo është e drejtë. Tani siç nuk ka punë për gjykuar call centri. Kjo është punë në 100% legale, një punë që negocion, pra ti arrin se është çan dot. Sepse shikojnë me një përçmim? Ndoshta sepse nuk e dinë realisht si funksionon dhe një. Ndoshta sepse shqyqëria shqiptare është mësuar që të ketë një vend komod të thimë në administratë në shtetë. Është mësuar që të ketë një vend komod dhe duan të gjithë jenë drektora, duan të gjithë të jenë si për marës, të cimë në orë, të gjithë. Por kjo është të shka që për një përçime shumë të ullet funksionon. Kurse e përqinja me madhe duhet të gjenë një punë që të mund të paguaj ato detyrimet të konsumuaj, të mund të blej shpinë si që të atë ju, shumica e qikte të reja, janë njerës që mbarojnë atë universitetit, pra nështë të rejë se kanë së të pesgjë që janë në frakë të nëfinimit e jetës të rrë, dhe normalisht duhet të shikurë të kemi punë statë. Dhe për moment të punë statë dhe ofronë vetëm konsepte, është një punë që është shumë punë ngarkuar, është një punë që këtë bësh gjatë gjithë kohës me njerës, klasi me njerës në komunikim. Se ti nuk është, pavarësisht se ti me ambient me njerës, ke ato të vitet tua dhe do flasësh me shumë njerës, nga gjithë bota. Pavarësisht se temi këtu në Shqipëri jemi shumë për të fokusuar kryesisht në shërbimet që ne japim përsa i për këtë Europës. Pra juve, këtë koncimi kryesisht është për tregun evropian? Kryesisht për tregun evropian. Jo për tregun vendas? Jo për tregun vendas. 95% janë për tregun evropian. Po kjo është gjë pozitive. Po tjetra, ajo që është me interes që në takuam neve i lirë, juve keni kryuar një sindikat? Po, ne kemi kryuar sindikatën kombëtare për operatorëve telefonik, shkurt skop. Është një sindikat e cila i derë në mbrojtje të gjithë
punoj se në sektorin koncert. Po, ishte një domosdoshmë shumë e madhe këtë gjë. Ishte një domosdoshmë sepse sektori ishte një sektor relativisht i ri, janë diku te 10-15 vjet i cili që ky sektor funksionon. Ka një numër jashtëzakonisht shumë të madh punojësh, siç e kam rreth 27,000 punojësh vetëm në një sektor. Pjesa më e madhe normalisht është fokusuar në Tiranë. Dhe ishte një sektor i cili avash-avash po krijohen rregulla në sektor, pra po bëhet ai plani rregullator i sektorit. Po është një sektor i cili normalisht duhet të jetë sektor masiv, shumë punëdhënës vijnë nga Europa, kryesisht nga Italia, pra vetë të tjerë sektorë që punëdhënës të cilët vijnë nga Italia, vijnë këtu për të fituar, normalisht, vijnë këtu sepse sepse Shqipëria ofron të themi në thojza krah pune, të lirë dhe të kualifikuar. Por të gjithë ata që vijnë normalisht shikojnë atë synimin për fitimin sa më të mirë. Po, duke harruar të drejtat e punonjësit. Pra në gati 90% të rasteve të drejtat e punonjësve janë të pasbatuara. Pra nuk u jepen të drejtat që u takojnë me ligj punonjësve. Normalisht duhet të themi atë që dita ditës sa vjen dhe përmirësohen të drejtat e tyre, por nuk kemi arritur akoma në standardet evropiane, jemi shumë larg standardeve evropiane në sektor. Praktikë sot ti beson dhe ti ke ambicin që marrëdhënia tonë në shtëpi marrë stari standarde evropiane. Po, kjo është edhe kërkesa tona, është e domosdoshmëri. Nëse ata kërkojnë standarde që janë evropiane, duhet të ofrojnë standarde evropiane të punojësve, sa duhet të jetë. Po këtë tjetërën për shumë, si është e mundur kjo idejë, që ti thuaj që ata vinë, në nërkohë të shmangin shumë të drejta dhe të punojësve. Nërkohë që të gjithë investitorët e huaj të anëhojnë, sepse inspektorat i punës, tek investitorët e huaj e bunë punën me lukë, nuk u lejtë gjithë pa u përtuar. Në nëshë në këtë venda, si që... Unë kam ato ushimet e mija, për arsye sepse neve duke qenë një sindikat normalisht hapi i parë ku ne drejtohemi për të mbrojtur drejtat e punonjësve, që pikërisht është spekulata e punës, duhet të themi se në disa raste që ne kemi pasur, inspektorati i punës bën atë detyrën të themi në thojza fiktive, pra vjen në kompani. Fiktive, ja u futi. Fiktive, ja. Vjen në kompani, shikon ato, normalisht që duke qenë një sektor që punëson shumë njerëz, dhe inspektorati nuk ka të themi atë dëshirën e madhe që të godasë një kompani që punëson shumë vetë. Për arsye sepse nuk duan që këta njerëz nesër pas nesër të kenë probleme me kompaninë, të ngjenë pa punë, pra të kanë kushte. Unë mendoj se inspektorati mbyll një sy, duke qenë se deri tash inspektorati nuk ka pas një palë që t'ia vëri në dukje ti gjatë, thonë ore zotrim, pse mbyllni një sy këtu? Ata kanë ardhur, kanë bërë atë detyrë të themi, kanë shkruar ato letrat, ato kanë plotësuar ato formularë, këto dhe kanë vazhduar punën e tyre jetën e tyre. Pa parë realisht kushtet, pa parë realisht standardet, pa parë realisht mirëqenien e tyre punonjësve. Pra, inspektoriati është ndaluar vetëm në kryerjen e asaj detyrës zyrtare, të thonë. Duhet të shtojë diçka, nëse më lejon. Po sigurisht. Përcimi, po po na duhet të gjitha. Nuk kemi përqasje me inspektoriatin, duhet të thonë këtë gjë tjetër që patë në relat me sindikatën tonë, pas shumë dëvirjeve që ne kemi bërë në inspektoriat, pas shumë problematike që ne kemi ngritur në inspektoriat e punës, inspektoriati më në fund ka filluar të themi të punoj, televizi dhe të shikoj me një sy pak më kritik kompanit në sektor, pra kompanit sektor e punësit. Kjo mos ndoshta nga që jeni organizuar, pra ju ndihmë. Pikërisht për këtë gjë, pra organizimi i punojësve në sindikat, ka arritur që edhe inspektoriati ka bërë përpara përgjegjësisë morale dhe zyrtare. Ta fillojmë kështu. Në momentin që inspektoriati mbyll një sy përpara punësit, atëherë është detyra e sindikatës, që t'ja veri në duke inspektoriatit të pjesë. Dhe duke ja veri në duke këtë pjesë inspektoriatit, atëre inspektoriatit vjetë në levizje. Për mora është. Po si mund të asilë është i punën e sindikatës, krimin e sindikatës, ka që thjeshtë, si përporosit ka? Jo, së shë thjeshtë, asë në thjeshtë. Duhet të thjeshtë... Po duha njerëzit për shumë s'ka terenë, për t'ka sunë, si ka mësimi? Shiko, sindikata në vetë vete është një mbrojtje
kolektive. Po. Është një mbrojtje kolektive për të gjithë punuesit e koncernit. Duhet të themi që jemi në hapat e para të organizimeve sindikale reale, po. Sepse në Shqipëri ekzistojnë sindikata, janë disa sindikata që janë qytet kot diktaturës tani në Ponza, bashkime profesionale, të cilat më vonë kanë kaluar në sindikata. Po janë disa sindikata ku ata që kanë të sindikata janë bërë, të themi, në Ponza pronar të këtyre sindikatave. Janë disa që rrinë për ato zyrat e tyre komode, po çfarë do të bëjnë? Shikojnë ato pronat e tyre të ish sindikatave. Dhe nuk kanë një kontakt me terrenin, s'kan fare, nuk e kanë apelin fare. Nuk shohin domethënë realisht si janë kushtet e tyre punonjësve në këto sektor të rinj që janë rasti sindikat, nuk është marrë në sektorin e koncernit. Do të thënë që sektori koncernit, mbas sektorit të fasonerisë është sektori më i madh, me numrin më të madh punonjësve. Të punojse në këtë sektor. Asnjë ato sindikata nuk është afruar, nuk ka pasur një qasje për të drejtë të sektorit, që të ndihmojnë punojësit në problematikat që kanë, që janë problematika të reja, por edhe të vjetra. Janë problematika që këta punojësi hasin për herë të parë. Dhe nuk kanë pasur një organizim sindikal deri më sot që t'i mbrojë. Farman, veprimi juaj, pra okay, në rregull, pak a shumë edhe qytetarët janë të vërtetshëm që këto dy sindikata që ekzistojnë, gjëja se punova ajo kjo PSPSH, Bashkimi i Pavarur Sindikatave të Shqipërisë. Dhe PSSH janë sindikata që kanë mbuluar që nga po e diktaturës, po, ata kanë disa prona që shteti ende se u ka marr, shteti do t'ja marrë pronat atyre, sepse keni ky si modelin më të keq të sindikalizmit e keni si. Më të keq, më vegetarian. Të pra zonë nga 30 vjet ata kryetar sindikatë. Po, po do të thotë që janë besuar në Jo, do të thotë thjesht që struktura nuk funksionon në këtë rast, pra nuk ka zgjidhje të lirë, thjesht e kanë uzurpuar atë front. Po shiko çfarë shkon, po shiko sa bukur, ne nuk na intereson ata. Për fakti që juve keni lëvizur, mua më intereson shumë kjo pjesë. Shiko, kjo ishte pikërisht kjo ndodhi nga domosdoshmëria për të parë se si ishte momenti shumë i thjeshtë. Momenti ishte po të marrim momentin fillestar të formimit të sindikatës sonë. Por e si mure ta të përplasin indicje? Po, po, sepse është gëgjastin të rasti konkret, në kompanin ku ne punonim, patëm një lemërin nga në kompanin, se cina thoshtë, patë, krejti do të presin ditët e pushimeve zyrtare, do të ashkurtojnë me 4 ditë. Thjesht nga sa ditë me ne të kishim 28 ditë, nga quam 24 ditë. Dhe, këto, kjo 28 ditë që kështë e vite kjo merësh, nga quam 24 ditë. Dhe kompania thjesht na njoftojnë as nga pyeti, as bëri një takim me punojësit. Nuk ju tha pse mori këtë fare, fare thjesht tha që do ta presim 4 ditë dhe kaq mbaroi puna. Veç kësaj, ne bëm një ankesë, bëm një ankesë zyrtare të kompanisë, bëm një peticion si të gjithë punojësit aty. Dërguam një peticion zyrtar kompanisë dhe kompania as nuk mori as jo vetëm që sa kjo përgjigje, por thjesht nga të themi në po, në përza nga i njëroj. Pra nuk doni të avim dhe para, nga bëni si të doni, shikoni, po deshet, që po deshet, bukur, nuk ka, nuk po deshet, nuk largohet. Kjo është sfide, po deshet, po ta ta titri, po deshet, ua që është sfide që. Kjo është një sfide, ishte një sfide shumë e madhe realisht, dhe në atë moment, neve duke qënë, du të kuptojmë një gjë që në sektorin e koncertit janë të gjithë djemë dhe vajzat të shkolluar, janë të gjithë kamarë universitetet, mastera, kemi edhe me doktoratura, këtë punojnë në koncert. Do të do të duket e çuditshme, por ja që do të këtë gjë në Shqipëri, sepse realisht personat që meritojnë të jenë diku, punojnë në koncerte, ose janë personat më të ndershëm të shoqërisë shqiptare. Okay. Dhe duhet ta cekësoj. Dhe aty, duke qenë shumica prej meshkujisë, ne vëmë re që jo vetëm që kompania shkurtonte ditët e festa, ditët e pushimeve zyrtare, jetore, të themi, por kompania kishte nga viti 2016, me ndryshimin e kodit të punës, që nuk paguante ditët festive. Jo. Nuk i paguante. Për asë njeri prej nesh... Ja nga dalë shëpër, të këtë një sekundë për s'ka që përsa është me të rezim, ose është të nesë. Pra kishte që në vitin e mbesë. Kje në vitin 2016 që nuk paguat dhe ditët zyrtare të festare. Atere, ne veç peticionit të dërgohën kompanisë për saj përket ditëve të festave vjetore, të pushive vjetore, i dërgohën dhe i peticionit dhe duke kërkuar pagesën e ditëve festive të cilët ishtë në munguara, pra kompania kur do rast kështë atyre ligjim. Dhe nuk kishte paguar. Por e ditët festive, kjo fjalë nga 2016. Nga 2016 në vazhdim kompania nuk kishte paguar. Po deri në 2016 i paguante.
Temi, shko, ligje i ndryshuar po është i 2016, dita festive, paguhesh me 25% plus, ose me ditë pushim. Pra, kjo se sot është 28 ndori dhe ti punon, ti ke të drejtë mos të vish në punë dhe të paguhet dita, ose në qofse vjen në punë, paguhet 125%. Pra, juve identifikuat këtë që qytetarët. Ndërsa me ligjin e ri, të ndryshuar në 2016, dita festive paguhej me 25% plus ora e punës dhe një ditë plus pushim. Edhe jo ose si çka kanë më përpara. Pra, e kishe me detyrim pa edhe ditën e pushimit. Dhe kompania këtë ditë pushimin nuk e kishte paguar nga 2016 deri në vitin 2019, kur ne deri në dhjetor të 2019, kur ne arritëm ta zbulonim. Po mirë, më mirë, Ilir, u bën jallë gjë gjëra. A kupton, në një rast u bën ato 4 ditë që ulën nga ditët e pushimit zyrtar, u bën edhe këto ditët e festave. Por në një farë këndvështrimi nuk keni bërë një arritje se sa shkeli bëjnë atë arritje, është momenti si juve ndatë mendjen për të kërkuar sindikatë. Si e morët këtë risë? Në momenti... Se do të argjonit komo, ko? Se do të argjonit komo të kërkuar të rrë? Në momenti që neve bumë re këtë gjë dhe pam që në anë e kompani që shkënë në diferencë totale, atëre ne u bumë në lëvizje dhe me nduam të kryonim një mekanizm i cili tani të bëndë mbrojnë kolektivit të gjithë punonësve. Pra, mos të ishim më veç e veç, por të ishim të gjithë bashkë. Në këtë moment, ne në dhjetor, bëm një mbledhje të gjithë punonësve që ishim atje, dhe të shërëzë. U organizuar nga punojësit dhe në atë mbledhje... Sa punojës ishin atë? Në këtë rast? Në këtë rast ka qërë diku të 180 punonës. Që punonin në atë ndërmarë? Që punonin në atë ndërmarë. U mbledh një këshill i përfaqësuese të tyre punonës, ishin diku të 24 veta në Moska Boj, dhe këta 24 veta morën vendimin për krijimin e sindikatës kombëtare të operatorëve telefonë. Se rëndë dakord të 180? Po. Randa po që ditë 70, sepse pankë ishte e vetë me mënyrë që të mbrojnë interesat e tyre. Se më vërtet randa po 110? Po, me shkrip. Anonës. Me shkrip. Po. Kështë bëgja arritje? Është shumë arritje madhe. Për randa po rasta? Rasti i parë që ndodhë në Shqipëri kjo gjë. Nuk bjen kur të akord, më shumë e kështë. Randa të gjithë të akord. Dhe veç kësaj, ajo që kompania pa që ne ishim realisht pa, se pa vërshqë se ne e krimonë të sindikatën tonë, kompania përsëri nuk nga përfilte. Përsëri nuk nga përfilte. Dhe neve pavarësisht kësaj, arritëm të thrisim inspektoriatën në kësaj. Inspektoriat ka arritë 4 herë për këtë qështje dhe nuk morë një vendim inspektoriat. Dhe neve në atë moment, kur pamë se nuk ishim më kushtë të mbrojnë interesat tona, pamë të nevojshme, gjithmonë në nësigën në sindikatës. Ne organizuam një grevë. Si ishte greva? Që ka greva ishte neve të gjithë sa ishin që atë të dojit. Êshtë formë për të tërhequr vëmendjen. No, është formë, juve që zbesoni ishte demokracia. Ishte vetëm mundësi që ne kishim. Pra, një sekondë kjo shpjegoj publiku, no, se shumë e bukur. E para njeri u hoqën 4 ditë nga pushimi zyrtar. Po e provon ai demokracia sapi. Pasaj pa reagimin, këta u organizuan. U organizuan përsëri si dëgjove njeri. Bën sindikat, përsëri si dëgjove njeri. U ankuan atje ke inspektorati, përsëri si dëgjove njeri. Ju e ju që zbesoni ke demokracia, prit. Vazhdua me protestër, ka janë hapa këto për të dëgjuar zëri. Nuk është ta që letë të dëgjuar zërin të atje, të periferi. Ma të regu? Ne vendosëm një forma e protestës. Forma e protestës që shumë e bukur. Ne vendosëm të shkëpustëm zilgjirin e punës. Qa do të thotë? Do të thotë që një sektor në atë ndërmarje doli në grevë. Ata bërë një grevë, pra nuk u paraqitën në vendin e punës dhe doli një ashtë, duke protestuar për para zyrës, për para derës në së kompanisë, duke mos u futur në punë. Dhe duke mos u futur në punë kjo pjesë e kompanisë, do të thotë që gjithë pjesa tjetër e kompanisë ngjeni automatikisht pa punë. Ne njoftuam pra, për këtë gjë. Po, ne njoftuam, i kemi marrë të gjitha hapat, janë njoftuar të gjithë, i kemi njoftuar me punës në gjithë. Inisiativë e madhe kjo. Kjo është inisiativë shumë e madhe. Ishte e vetmja mënyrë që në atë moment që ne kemi bërë këtë gjë, në atë moment punësi jon e kuptoi realisht se kishte të bënte me një sindikat të fortë, se kishte të bënte me disa njerëz të cilën realisht donin të drejtat e tyre. Doni që të paguheshin ato që u takuan me ligj, asnjë gjë më shumë. Po dakord, pra. Po çfarë ka penguar këtë punë nga sindikati, që të veprojë si gjithë punonësit e tjerë, që mos më kërcet për sindikat, vazhdo se marr tjetrin. Ajo që pengoi atë ishte pikërisht se ai pa që ne ishim të vendosur dhe neve, nëse ai nuk na kishte pritur, ne do bojkotonim, do bënim përsëri grevë të nesërme, përsëri të pasnesërme deri në arritjen e të drejtave tona. Dhe kjo kompani pa që humbjet që asaj vinin nga protesta jon, ishe shumë herë më të mëlaje, se sa legët që ajë duhet të pagunte tyre punojësve. Pa mos ka qenë kompanija në mërë, dhe shë dhe se zërë për gjithë punojën në shtë tjerë. Jo, është një kompanija
më të mëdha sot për sot në Tiranë. Po se s'e kanë menaxhuar ai. Gjithë, të gjithë këta provojnë. Siç e thatë ju, demokraci, provojnë. Në rast se këtyre u ecën, okay, në rast se nuk u ecën, atë ata e paguajnë të gjitha sipas. Dhe do të thënë që sot kjo kompani ka paguar detyrimet e prapambjetura punonse të vitit 2019, ka paguar vazhdon aktualisht e flasin ajo paguan sipas ligjit të tani më ditët festive. Po po, i paguan të gjitha sipas ligjit. Paguan si lidhoi presionin që kemi bërë. Si lidhoi presionin që kemi ne të gjithë punonësit sot paguan sipas ligjit. Pra marrin pagesat sipas ligjit. Pra i bie që i qenë që kemi sindikat e pasur deri ne ku. Se me këtë sukses nga ndarësia i paguan me qef 5000 lekë në muaj, 500 lekë në muaj ndarësi. 2000 lekë ndarësi. Sa është ndarësia? 2000 lekë të vjetra. Aktualisht neve kemi lënë me pagesën e kemi lënë të temi në fojza bune fare, pra ne nuk i të kjurëm antarë pra në të bëjmë... Ka shpenzime sindikale, si po, ka shumë shum shpenzime, por e ko shum, energji i bërë, shumë, jo vetëm këta, po ka edhe disa, edhe disa pengesa për antarët, sidomos për antarët e kryesisë sindikatës. Si pengesa? Po, ta themu, sepse si që jemi një të organizuar, si që po organizuar e në, po ndë si ta në pengesa shumë mirë më të organizuar se njerë. Pra, eksistojnë këta klasët e një tjetë, ti e te pengesa për kryesisë. Po, ja një moment, të bëjmë që ata, se kemi përdetuje. Po, po, patjet, ke parasë është gjithë se procedurë. Kemi hotel mondialin një, që aku jemi? Hotel mondialin është mështetë, se falinderojmë shumë, shikoj sa bukur për i bëjmë intervistat këtu, në qendër të kombi, Frank, pra jemi mirë me infrastrukturën deri diku. Dalë dalë po hymë në trejt, edhe pak pun, edhe pak. Në kjo është mështetë si jonë, shumë falinderit. Kemi edhe këtë tjetëri, ku është këtë tjetëri? Ja, kjo shokuim. Studio Ligjore, Petra and Partners. Për çdo çështje që keni hall, që duhet të merrni një konsulencë, takojeni një herë. Petra and Partners. Sepse është një nga avokatët që ka konotacion social. Pra liku është një anë thotë, por ne na duhet ashtu shoqërimi edhe përpara, pra ai sa mundemi. Bravo, fatre, frate. Dhe jemi tek Pam Studio, ja ku kemi Pam Studio. Ky ka rolin më të rëndësishëm. Sepse ky është në rolin e sponsorit. E, për një sekond, një do thoni sponsor, kush është sku këtu në mes. E, po kush fillojnë këto gjëra nga një shishe uji? Kush u ka pëmuar nuk vetë bënë një reklamë shishe uji për kaq që na duhet fillimi se pasaj vazhdimësinë e din vet. Po çfarë ofron Pam Studio? Pam Studio ofron business marketing, pra çdo lloj biznesi që ka një rol për një performancë më të mirë, më dinamike për të hyrë në tret, mund të shkoni aty të konsultoheni edhe të rrisni xhiron e biznesit tuaj, të rrisni performancën, të rrisni imazhin, të rrisni ambicien dhe të merrni këshillime e të bëni revolucion. Dhe të thoni rrok demokracia se shumë njerëz ankohen. Pra jemi me Ilir, me Ilir Xhemalaj nga sindikata kombëtare e operatorëve telefonik, ti kanë krijuar sindikat. Nuk i thon pak, është goxha arritje, pavarësisht që Iliri po i shit. Po e shek, po e afronë, sepse nga një rani i lirë, është e vërtet kjo, që gjera që arrije, duke si gjë normal, tu është në qarë bëjmë fërë njëve, atë e pasu është, njëri u e aronë atë që sa ka vojtë, kurse, edhe, kurse gjera që prej, të të njënë të vështira, në në që nga i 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 nga Këshillin të se kishin, këshillin drejtues apo borë, se kishin kryesia e sindikatës. Kryesia e sindikatës, thot i liri, ka një ngoj, si ta temu, në risku, në krasim me? Në krasim me punë, me punë, sepse, për para punë, po, për para punë, po, sepse, shpegu, ja ta shpegu, pra investi organizator keni risk, do thuash, po, risk shumë të madhë, sepse aktualisht e sot gjithë organizatorët e sindikatës, gjithë altarët e kryesia e sindikatës, nga unë i pari, nuk arrim më të punsojmë në sektor. Jemi pushuar nga punë nga të procedur të ndryshim. Aktualisht i nuk jemi pushuar? Jo, aktualisht mua më kanë pushuar nga punë, si mua dhe gjithë kresim, jemi pushuar dhe gjithë në të njëtën ditë, në të njëtën orë, pra ishë një shpagje demonstrative. Vetëm kresim? Po. Që të tregum të atyra punën zë njësë? Jo, njësë, po, mesajë që shikohet që realisht u i morë të po këra dhe pasoja, normalisht e i prisi të dhera pavësisht, që të dhera shumë e dhimë, ka pasoja, është e vërtet, është shumë e dhimë, për fatë të kej që kjo është shokëria ku një jetojnë të shtë. Vajlir, vajlir, do të vazhdosh. Por me këtë që ka ndohë, vajlir, se së më dhe shumë e kosh ka që... A i diti që janë me dhitra ata kolegët e tuve që ju thonë sa budalin në qënë? Po, është e vërtet. Po, a me qindra ata që kanë përfituar nga kërgërëzim dhe thonë sa mirë kanë bërë.
Në qindra dhe me mira. Pa vërtet, e vlerësojnë, a? Shumë. Unë marrë mesaje pa fund, sot. Marrë i mire pa fund. Nga çdo call center i shërbis. Nga çdo punojës në call center që në kërkojnë ndim. Në kërkojnë ndim, realisht, kam parë që kjo gjë funksionon. Dim, sot ata kanë një sindikat, kanë një organizat, po ata të mbështetin të gjithë drejtë të tyre. Duhet të themi diçka që jo të gjithë personat, po t'i drejtojnë një avokati, një avokat për të ndjekur një çështje gjyqësore se të pushuan nga puna më pa drejtë. Kjo, për shembull, kjo pjesë është një nga pengesat më mëdha që hasin sot në shoqëse. Pra, ata punësit i pushojnë nga puna, dhe ai shkreti e di që nuk ka ku të harxhojë 750.000 lekë që të vejë, po, e avokati që të vejë të paraqitet një gjyqje apo sa do presi, sa do paguaj. Nuk vete një gjyqi dhe tuaj mbetet drejta dhe këtë punëdhënës vëra më shumë mirë. Ndërsa ndërkohë ai ka një shpatull ku të mbështetet, ka një organizat ku të mbështetet, ka një sindikat, ka dikë që dëgjon hallin e tij, ka dikë që e ndihmon për të zgjidhur hallin e tij pa kosto. Po në këtë rast dëgjoj, okay, në rregull. Pra kosto e vetë ti është kosto ka arsye në sindikat, vetëm ka kaq, asgjë tjetër. Okej, unë e kuptoj. Por çështja është që edhe këtë antarës këtë tarifën e pagesës, ju se e kam një qepë këtë antarës. Tarifën nëse si në këshu se për e paguaj, ju dhe keni një në logari edhe i keni 100 antarës, 200 edhe e paguaj. Po, shiko, ne mbështetemi, ne mbështetemi edhe në partnerë të tjerë. Po, një nga partnerë të kryesorë është qendra për të drejta në punë, CLR-ja. Është një nga qendrat kryesore që çfarë është cilë të mira kanë mbështetur, që kanë ndihmuar në asistencën ligjore, në këshillimet ligjore që ne kemi pasur, na kanë ndihmuar dhe nga ana financiare në kosur që ne kemi pasur për krijimin e sindikatës. Vërtet të thotë se na krijoi një sindikat, po që të krijosh një sindikat do të vesh një gjumë. Po vetëm tarifat e pagesës së sindikatës janë shumë të larta, sikur jeni të bonuar një pjesë të themi në mënyrë rrugëtare, për anëtarët të kryesisë, dhe një pjesë e kanë voluar CLR-ja. Pra ka qenë një ndihmë shumë e madhe për ne kjo gjë. Unë dhe vazhdojmë të ndihmojmë akoma, sidomos në anën e këshillimit ligjor, sidomos në anën të themi në anën financiare. Ka më një fjalë, dakord në rregull që juve kemi gjetur kanale të rruga. Vetëm fjalën sepse nuk shikojnë në një lloj mbështetje konkrete me domethënë shumë pagesën e kurrë. A kuptoj? Jo, kjo shiko, ti kuptosh diçka. Është një temë e ri kjo, është një mendim i ri në shoqërinë shqiptare. Pra, shoqëria shqiptare, ose më saktë punësi shqiptar, nuk ka arritur akoma të kuptoj si funksionon sindikata. Pra, ai nuk e ka pasur veshin e rrallë me të drejtat e tij. Shqiptarët, punësi shqiptar dhe sot kanë thënë të marrim ato rrogën të ikim shtëpi pavarësisht se na shkelin të drejtat e tij. Pavarësisht se ka shkelur shumë të madhe në çdo sektor në kohë, shkelin të drejtat. Dhe ata nuk kanë pasur një organizim, nuk e kanë të gjë, pra është akoma një koncept i ri për ta. Do të duhet pa kohë që kë koncept të futet në mendjet e gjithë njerëzve. Por në momentin organizimi në grup që e kjo. Por në momentin që kë koncept do të futet të gjithë njerëzve, atëherë nuk do të ketë më shkelje të drejtash. Po dakor. Nuk do të ketë më punëdhënës patron. Punëdhënësi është punëdhënës. Zbatohë prej në të legislacionin shqiptarë për punën në fuqi dhe ka, nuk është patron. Pra, nuk ka sklerë, ka punojës, të si për të rritëm i respektin dhe drejta të tyre. Mili, për shumë, kur ta shikosht i video dhe shikosht që i e shumë energjik. Dhe i shpërgojmë gjerat me pasion edhe drejt. Po ndërko njerë, kur ta shikosht video me njerë nga shumë dhe tu të thotë, përmi më ku të shpje mushka, ti i pari që ta nërguar nga puna. Po, të kuma do vazhdojmë me të gjerë. Po, do vazhdojmë. Do vazhdojmë? Si do vazhdojmë? Qësim do vazhdojmë? Ti po dëmtojsh konkretisht financiarisht ashtë apo? Është e vërtet, po dikush do ta bëj këtë. Dikush do ta bëj, kjo është përgjigje bukur, ose sa besim. Dikush do ta bëj këtë. Besim për këtë përgjigje, jo që ta dini. Që ta dini, kjo është përgjigja më e bukur. Dikush duhet ta bëj këtë gjë. Tjetra që do të bëj. Është luf katëran, ka heroj, dikush do të shkojë ja vure ta pak. Dikush do ta bëj. Dikush do ta bëj këtë gjë. Sepse të gjithë tonë që më duhet të mua që më duhet. Po fatë të gjithë që më duhet mua njerë që më duhet mua tjetër, atërë nuk kërë më përfituar në asë në bërë kushë. Nuk ka më të drejta përfituar, nuk ka më asë në bërë kërë. Tjerë të bërë një kopë në të imë sklerë përse. Në më ndirë shumë imë, ti në të rast që agën dhe një punë, ku do që që një punë. Po, pamërsisht që një punë, aktualisht. Aktualisht, pamërsisht se si janë kushtet edhe pranon, dhe në kohën tënde ti i mirë, në kohën tënde,
ti që pak kohë nga koha jote. Nisë kompania ka paguar ty 2018, ose më zita besi. Edhe 2018, sot masi njëra e oke mi. Ja me besim këtu, me besim, e? Besi është operatori, me këtu të pashponoj, do t'i luaj në fejnë, me besim. Të tashkuaj ati të kompani, po ma fra, pasi njëri për me të nëzorë. Kompania, avë një tashkësjetim për të marrë dhe vitet e rrës. 2018-2017, kompania nuk i prajë, dhe arritëm në gjukatë, në një në gjukatë, kompania pavgoj edhe vitën 2018. Dhe punosit morën dhe lekët e vitë 2018. Nërkohë që ne vazhdojmë dhe jemi akoma në proces busor, për të marrë dhe lekët e parlamentet e 2017-2018. Nërkohë që sot ata lekët po i marrë, sepse vazhdojmë pavgojnë si pas tomatina dhe vëki. Gjeti më përpara nuk ndosë. Kjo është gjë kryesore. Në këtë kompani, punonjësit janë sensibilizuar dhe kanë filluar alash-alash të paguajnë kvotën e tyre. Mesazhi është ky. Por nuk kanë paguajnë kvotën më shoku. Po si mund të thotë, ti punon se kvota është gjysmë e pagës. Jo, ti çeli. Ti shishe ujë, ti shishe ujë. Ti shishe ujë këtu ke, po te mundiali nuk e paguajnë. Nuk e mëshon fare, nuk e di se çfarë halli ka. Pra ato juve mos e nisni mendin. Ju me Gjermeni ato 10.000 lekëshin, pra e gjoni me vëmendje, se nuk është pare tjeshtë. Janë 50.000 lekë të reja që kanë marë punojnësit. Në një ndërmarje call center që janë 380 punojnës, dhe që i bëra lugarinë unë të ashti, i thonë apërsisht 30 milion lekë të reja. E, këta kanë lëvizur këta. Imaginojë, kanë lëvizur këta. Kanë lëvizur këta në kre vendi, kanë detyruar punvensin, që të paguaj apërsisht 250.000 euro. E ke parasysht se që ndoto. Pra këtu për i bje që ku arritë këta këtë gjera që, dhe ku vim puna, i lirë nuk i më shonë fare që këta që marim 80.000 lekëshin, po ma, që kam përfituar për marësit, duhet të paguajnë kuotacionin që këllëbizni sindikata. Jo, thot akoba, thot, nuk kanë mësuar, jo, ende, me gatarë, s'ko paguajnë gjusë më në rogës, anë. Një 2.000 lekëshin. 2.000 lekëshin. 2.000 lekëshin. 2.000 lekëshin. Është detyrimi i vetëm që kanë antarë një sindikatës, sepse nuk mund të funksionojnë ndryshe. Ne përpiqemi, por të arrim deri në fund pikë. Në rast se të gjithë bashkë nuk japim rremave në njëjtin drejtim, pra secili duhet të bëj pjesën e vet, duhet të paguaj votacionet e veta, mund të sinkallet jetë sa më fort. Në mënyrë që ne të kundërvijmë çfarë do bëjmë punojësi, mos kemi frikë për. Jo të kundërvijmë, të kërkojmë të kërkojmë të tretat tonë. Po që të kërkojmë të tretat tonë në një herë, ne edhe duhet që të kundërvijmë, të ngrem zënë. Këtu jemi në nivel politik, të kuptoj. Pra ti nuk po bën në një marrëdhënie që punon se ta dëmtosh. Jo, në një marrëdhënie që si të punosh, ti motivuar që është në asnjë moment nuk duam që të dëmtojmë punëdhënësin, sepse me atë punë mbahemi edhe neve. Sa më shumë të punoj, sa më shumë të punoj kompania, aq më shumë punojmë ne, aq më shumë paguajmë dhe ne, aq më shumë të ardhat që në shtëpitë tona. Ne duam që marrëdhënia jonë të ketë një dialog social në mes tonë. Pra ne t'i themi ati, ore, këtu ne rëqalojmë, këtu kemi problem, dhe e t'në thotë, ore, ka nuk të problem këtu, nuk e cënë mirë pëshata, nuk të punoni mirë, dhe ne t'i themi po, që t'punojmë më mirë, na duhet një karigje ndoshta më mirë, sepse erim 8 orë në të karigje dhe njerëzit dëmtojnë, na duhet një kompjuter më mirë që mos të vrasi sytë, na duhet një pak kufje të reja, që të t'gjojë më mirë, pra ne duhet një dialog, absolutisht në asim mirë, pra, thelbi i sindikatës është marrëdhënia sa më e mirë me një punës dhe punës në një të dy bashkë ka rënë rezultate sa më të larta për të dyja palë. Po më thuaj profesorë, është dhira. Është maksasia e pa besueshme. Pa juve keni vënë në lindje se punës në kuaj që të nëzirë në projekti. Këtë e kemi disa fëmi këtu që nga të nëjë që është fantastike pare. Këto janë të bukurat edhe emocionet e emisionit. Këtë është të pra, juve keni detyruar punënsin tuaj që të nxjerrë projektin 250.000. Po. Po mirë, më kaq ty që ky punës juaj ka qenë vështirë të patë që të gjithë të kompromenton të inspektoriat. Ka qenë vështirë të patë që më të juve të kushtë na i lirë merri një 5.000, 10.000 euro dhe mbyllë 20.000 euro dhe duhet të marrë. Për fatin ti të keqë, qëlloj një grup njerëzish të cilët kërkojnë të drejtë. Në 250.000 euro që jena, kërkojnë të drejtë. Ti parasysh se kemi të bëjmë jo me 380 punonjës, po me 380 familje që ndodhen mbas tyre punonjësve. Unë jam njëri për tyre që kam 10 vite që punojnë në sektor. Që punojnë në sektor. Kam mbaruar në shtetin jashtë, pari, kam mbaruar të dytë në Shqipëri, dhe ndodhen përsëri në sektorin e call centrave.
Pse? Sepse këto janë mundësit që ofron shoqëria shqiptare. Tu po spatet mikun deputet, po spatet atë. Nuk çan dot. Duhet ta ndrojmë këtë mundësi. Duhet ta ndrojmë. Duhet ta ndrojmë këtë mundësi, sepse pikë tjetër e drejta më të mirit. Duhet ta ndrojmë. Duhet të jepet e drejta më të mirit. Pra, të gjithë ta persona, në kjo se ne do shiteshin prajke, apo do shiteshin të një shka, nuk po shetë vetë të tim, po shetë 380 familje. Zore në sashtë. Po shetë 380 familje. Te du tjetë e qarë. Pra, duhet të bashkojni, jeni të gjithë bashkë, të paguajmë ato kotizacionet që njerëz dhe sindikatët jetë shumë herë me fuqishme që të mbrojë ato drejta e tua. Dhe të familjes tënde më para, sepse të gjithë aty punojnë. Këtë punat e cikë para, kondensit jeti kënaqër, ne t'jeni të kënaqër. Nështë kjo është detyra jo. Kjo është ajo dialogu që ne të duntarim e punës. Dialogu social. Qëllimi jo në final, është që me këtë punës, pasi të dërdosim shirat e dialogu, të arrim të bëjmë një kontrat kolektive, të bëjmë një kontrat kolektive, ku në këtë kontrat të jetë si puna e kushtetutës që ka republika. Pra në këtë kontrat të vjetë të gjithë të drejtët të detyrimet që ka punosi dhe punosi. Dhe çdo gjë pasaj në mos ketë nevojë një që të ngrije një. Thjesht të zbatojnë kontratët të dyja palët të jetë në rejë. Keni kontrat kolektive atë? Absolutisht, në asnjë call center në Shqipëri, në asnjë sektor, nuk ka një kontrat kolektive. Kuk është interesi kontratës kolektive? Interesi kontratës kolektive është sepse kontrata kolektive finalizon, regulon të gjitha të drejtat e detyrimet që kanë palë. Pra, kontrata kolektive nuk le asnjë shtetë për të pasur më kishë. Është shumë e qartë, e bërë nga të dyja palët, e finalizon. Po, individualia është personale, jotja. Dhe individualia është për individin. Kurse në moment që ti e ke një kontratë kolektive, kontrata kolektive e je benefite dhe të mira të cilat në ndodhen në kodin e punës. Pra, në qofë se ti po të marim një shembull, një shembull të tjetër. Dhe të që rasti pandemisë. Në rastin e pandemisë, shumë punonjës u shkurtuan në të punës. Shumë punonjësve nuk e dha shumë të drejta. Pse? Sepse shtetin shqiptar shpallën një gjendje patësie, shpallën një pandemi, e këta punonjës u detyruan që të punonin nga shtëpia, u detyruan që të kishin ulje orës, ose kishin të drejtë kërkonin orarin e tyre. Në qofë se ti në kontratën individuale e këtë shkruar, që duhet të bësh minimalisht 20 orë në javë, dhe ti punonjës të thotë, unë nuk jam vetëm 20 orë për shkak të pandemisë, dhe ti nuk mund të bësh asnjë lloj veprimi ligjor, gjithmonë për shkak të pandemisë, atëherë kjo është e keqja e mjete e kontratës individuale. Ndërsa në rast të kishim një kontratë kolektive, kontrata kolektive do parashikonte edhe rastin e pandemisë. Pra, dhe në rast pandemi, ti do vazhdoj të paguash e pandemi. Pavarësisht që unë punoj ka zemi 22 orë, unë jam i gatshëm për 20 orë, kjo është përgjegjësia jote? Është përgjegjësia jote, pa tjetër. Pa tjetër, sepse këtu janë futur disa rrisje, që në rastin, pra, në qo se ti paguan një detyrim në shtetë, paguan një sigurim në shtetë, paguan një shka, ti të rishë të gjithë paguan për këto rase fatkejsinë, sepse në qo se ti edhe në këto rase, pra e ti e që ikës, atëve një mesazh përfundimtar që kam kishë ti si të vënë planet në vazhdim. Mesazhi përfundimtar i imi është të gjithë ne duhet të bashkohemi rreth sindikatës kombëtare të operatorëve telefonik. Duhet ta bëjmë se zgjon, jemi të gjithë të bashkuar në mënyrë që të arrijmë të përfitojmë dhe të mbrojmë të drejtat tona në kushtet e konsenzit. Pra mesazhish ky bëuni pjesë, reagoni mos lini, mos lini, reagoni, reagoni në gjërat kështu. Nuk të vim kështu, si ku polo si kafe. Morave që edhe kafe nga një të silin mu. Nuk po një gjithi të falim deri që shumë falim deri. Shumë falim deri që në datë një dojtë. Panorame se si arriti të grua sindikatën, bështi rësi, arriti, ju i koraj, rrë, nishë i koraj, për shdoj gjithë që do kishë në nevoj për lëbisi, që do kishë në nevoj për tiri, për gjera që janë me interes publik, nuk on të ato se t'japim në nuk mund dhe i letë gjithë jetër, dhe së të themë edhe juve falenderi që nga dhëtë, shqipe mi e rëstitë të kërë hotelin mundiali me besin, dhe të tuar e takë.